Disa orë pas mbylljes së qendrave të votimit në gjithë Shqipërinë, askush nuk ka dalur që të festojnë në rrugët e Tiranës në atë që është prej ditëve të zakonshme në mbrëmje këtu në kryeqytetin shqiptar. Ka vetëm një sondazh që ka dalë për ironi dy mediave kosovare, Albania Post e Klan Kosova, që jep zotit Rama dhe Partisë Socialiste 79 mandate ose mbi 50% të votave. Sondazh ky kontestuar nga zoti Sali Berisha i Partisë Demokratike, i cili ka dalë, i vetëm që ka dalë në një komunikim me mediat, ka thënë që bandat e Tiranës kanë penguar njerëzit që të votojnë dhe u kanë bërë presion dhe ka ofenduar botonaxhiun që ka porositur sondazhin e Albania Post. Ai ka thënë kuptohet se Partia Demokratike do t'i fitojë zgjedhjet dhe ka thënë që këto janë orët e fundit të Edi Ramës si kryeminist. Ndërkohë heshtje në Partinë Socialiste ka pasur vetëm një komunikim nga një zyrtare e nivelit më të ulët dhe Edi Rama nuk pritet që gjatë ditës së diel të drejtohet qytetarëve të Shqipërisë për rezultatin e zgjedhjeve. Rezultatet do të numërohen gjatë gjithë natës dhe pastaj kësaj gjatë ditës së hënë do t'i bëj publike ato. Një numër i madh i atyre që kanë dërguar me postë, pra që kanë votuar imigrantët diaspora për herë të parë, kanë votuar në 80% masën. Pritet të shihet se si do të ndikojë ky rezultat tek partitë e reja. Adrian Sheu i Partisë Mundësia supozohet që ka dalë më mirë sesa Adriatik Klapaj dhe Arlind Qorri, dy opsione tjera.